Të nderuar shikues të Euronews Albania, përshëndetje. Mirë se erdhët në Balkan Talks. Në emisionin e sotëm do të fokusohemi ndoshta tek problematika më e prekshme dhe më e thellë që karakterizon Ballkanin perëndimor. Janë raportet mes Kosovës dhe Serbisë. Por këto raporte ne do të shohim sot nga një këndvështrim krejt ndryshe. Bëhet fjalë për këndvështrimin që ka Republika e Kroacisë ndaj kësaj situate. Për ta bërë këtë bisedë, un kam kënaqësinë që në lidhje direkte nga Zagrebi të jetë zonja Vesna Pušić, e cila ka qenë ish zëvendës kryeministre dhe ish ministre e jashtme e Republikës së Kroacisë. Zonja Pušić, faleminderit shumë vërtet që gjetët kohë të bisedonit me ne. Mirë se erdhët në program. Faleminderit shumë. Zonja Pušić, doja të filloja me një shqetësim të madh, që e gjen jo vetëm në median rajonale, por edhe në atë europiane. Ekziston një shqetësim në rritje, sipas së cilit Serbia po bën një kthim të fortë drejt kohëve të vjetra, pra të viteve të para të viteve 90. A e ndani edhe ju këtë shqetësim, apo është i tepërt për ta thënë në këtë moment? I don't think it's too much. It is a very important issue for the Western Balkans in general, or what has become known as Western Balkans, meaning the six countries surrounded. Nuk mendoj se është e tepërt. Është çështje e rëndësishme për Ballkanin perëndimor në përgjithësi, ose atë që është bërë i njohur si Ballkani perëndimor, pra 6 vendet e rrethuara nga territoret e Bashkimit Evropian, pikat e dobta të Bashkimit Evropian që nuk janë ende anëtare. Do të thosha se Serbia ishte në formë më të mirë në vitin 2014 kur filluan negociatat për anëtarësim, jo vetëm përsa u përket elitave politike dhe vendosmërisë së tyre për t'u anëtarësuar në BE, por edhe përsa i përket opinionit të gjerë, sepse ne e dim se tani në bazë të një sondazhi të kryer vjeshtën e kaluar, vetëm 38% e popullsisë së Serbisë mbështet tani anëtarësimin në Bashkimin Evropian, që do të thosha që nuk rezulton nga fakti se njerëzit në një farë mënyre tani nuk duan të anëtarësohen, por janë ekspozuar sistematikisht ndaj propagandës anti-BE dhe anti-perëndimore. Of the fact that people somehow now don't want to join, but they have been systematically exposed to anti-EU and anti-Western propaganda. Zonja Pušić, ka shumë shqetësime edhe për cilësinë e zgjedhjeve politike në Serbi dhjetorin e kaluar, ku pati manipulime masive të votave, të cilat janë konfirmuar edhe nga komuniteti ndërkombëtar. Sigurisht që Parlamenti Evropian mbajti qëndrim të ashpër, por duket se protagonistët kryesor në Europë dhe në Shtetet e Bashkuara të Amerikës po vazhdojnë me të njëjtën retorik për të ardhmen politike të Serbisë. E ndani edhe ju këtë shqetësim? Regarding the political future of Serbia, do you share this concern as well? I share the concern, but I think there are signs that that approach has changed. Not only to Serbia, but to Western Balkans in general, and that is especially the approach to Bosnia-Herzegovina and to Serbia is somehow connected. Very recently E ndaj shqetësimin, por mendoj se ka shenja se kjo qasje ka ndryshuar, jo vetëm për Serbinë, por edhe për Ballkanin perëndimor në përgjithësi, dhe veçanërisht qasja ndaj Bosnjë-Hercegovinës dhe Serbisë është disi e lidhur. Kohët e fundit, nënsekretari i shtetit James O'Brien mbajti një fjalim në Bosnjë-Hercegovinë dhe tha shumë qartë: mjaft me ndarje, mjaft me marrëzi, jemi lodhur. Këto vende duhet të jenë institucione demokratike dhe do të futen në Europë. Do të thosha se edhe në Bashkimin Evropian ka një farë vendosmërie, veçanërisht në Parlamentin Evropian, për të marrë një qasje më proaktive ndaj Serbisë veçanërisht. Qasja mendoj se duhet të ndryshoj, sepse qasja e vjetër, 10 vjet më parë, 15 vjet më parë, ishte futja e Serbisë të parës në Bashkimin Evropian dhe të gjithë të tjerë do ta ndjekin. Kjo nuk mund të jetë më qasja e duhur, sepse thjesht nuk funksionon. Na duhet ta rrethojmë Serbinë me sukses. Të gjithë duhet të bëjnë përparim, e duan përparimin, dhe mendoj se kjo mund të motivojë Serbinë të kthehet në një mënyrë konkurruese drejt përmbushjes së disa kritereve për anëtarësim në BE. What we need is we need to surround Serbia with success. Everybody else has to make progress, wants to make progress, and I think that could motivate then Serbia to also turn
in a competitive mode towards meeting some of the criteria for EU membership. Zonja Pushić, pak ditë më parë, zhvillova një intervistë shumë interesante me një analist politik dhe politolog të mirënjohur nga Bosnia. Ai nënvizoi mesazhin që doja të ndaja me ju. Sipas tij, ajo që ndodhi në Banjsk, në veri të Kosovës, është e ngjashme me atë që ndodhi në fazën e parë të agresionit serb kundër Kroacisë dhe Bosnjës në vitin 91-92. Ishte një lëvizje përgatitore për të krijuar një zonë të pushtuar de facto, që do të çojë në krijimin e Republikës Serbe të Kosovës. I understand where this is coming from, but I would say the old rule that you cannot step twice into the same river holds here. Time is the master of all things in politics. E kuptoj nga vjen kjo, por do të thosha se thënia e vjetër që nuk mund të futesh dy herë në të njëjtin lum zë vend këtu. Koha është mjeshtri i të gjitha gjërave në politik dhe është e vërtet. Këto sulme të ngjashme filluan luftën në Kroaci dhe luftën në Serbi, në Bosnjë-Hercegovinë. Por kjo ishte mbi 30 vjet më parë. Kohët kanë ndryshuar, Kosova ka ndryshuar. Kosova sot është një vend homogjen, me demokraci absolutisht funksionale, me njerëz që nuk pajtohen dhunshëm në aspektin politik, por absolutisht pajtohen me dëshirën që Kosova të antarësohet në NATO dhe në Bashkimin Evropian. Kosova është gjithashtu një nga pak vendet në Ballkanin Perëndimor që ka një qeveri të pakorruptuar. Kështu që mendoj se Banjska ishte më shumë. Megjithse ka shumë ngjashmëri me një periudhë historike mbi 30 vjet më parë. Mendoj se ishte më shumë. Presidenti serb Zoti Vučić thuajse e tha se ishte më shumë imitim i sulmit Azerbajxhanas ndaj Nagorno-Karabakut. Ai ndoshta mendoi se meqense Perëndimi nuk reagoi ndaj rastit të Nagorno-Karabak, ndoshta ai mund t'ia dilte edhe me Kosovën. Nuk funksionoi fare dhe mendoj se Kosova sot është më e qëndrueshme se sa Bosnja-Hercegovina si shembull. It was more imitating the Azerbaijani attack on Nagorno-Karabakh. And he maybe thought that since West didn't react to the Nagorno-Karabakh case, that maybe he could get away with it in Kosovo. It didn't quite work out. And I think actually that Kosovo is today more stable than, for instance, Bosnia-Herzegovina. Mrs. Pushić, Zonja Pushić, jam I sigurt që e dini dhe e njihni shqetësimin që ekziston në Kosovë për asociacionin e komunave me shumicë serbe. Dua t'ju tërheq vëmendjen për një thënie tuajën që lexova së fundmi. Ju thoni, kundërshtimi nuk është tek asociacioni I komunave me shumicë serbe, por tek natyra dhe karakteri I tij. Ai nuk mund të jetë stre e sigurt për milicinë armatosur rënd të përdorur nga fuqitë e huaja për ta destabilizuar shtetin, por një garanci shtesë për mbrojtjen e minoriteteve etnike në vetqeverisjen lokale. Nuk mund të jetë një shtet paralel. Pikërisht kjo, fjalia juaj e fundit përbën edhe shqetësimin e politikanëve shqiptar në mbar Kosovën. Rightly so, in my opinion, because the nature of this association of Serbian municipalities is the key issue. It can be new Republika Srpska, which we have in Bosnia-Herzegovina, that has become Me të drejtë për mendimin tim, sepse natyra e bashkësisë së komunave serbe është çështja kryesore. Mund të jetë Republika Srpska e re që kemi në Bosnjë-Hercegovinë, që është bërë pikë destabilizuese jo vetëm për Bosnjë-Hercegovinën, por për të gjithë rajonin, dhe në një farmase edhe për Bashkimin Evropian, sepse rusët po futen në Republika Srpska dhe politikanët e saj, në përpjekjen e tyre për të destabilizuar vazhdimisht Bashkimin Evropian nga Europa Juglindore. Ose mund të jetë Këshilli I Përbashkët I Komunave, të cilin e ka edhe Kroacia lindore, Slavonin, në një nga rajonet e saj, I cili funksionon shumë mirë. Nuk është një shtet brenda shtetit që ka status konsultativ. U mundson njerëzve të ngrenë çështje që kanë të bëjnë me pakicën serbe, por nuk ka atribute të një shteti, jo më për të ndarë armatime vdekjeprurse, siç e pam në rastin e Banjskës. But that doesn't have attributes of a state, let alone
stashing deadly armaments, which we saw was the case in Banjska. When this discussion came up, because I remember... Kur u hap ky debat, më kujtohet mirë që kryeministri i Kosovës Albin Kurti e rekomandoi si opsion për të zbatuar shembullin e Kroacisë, por presidenti Vučić e refuzoi kategorikisht, mbase kjo është një arsye tjetër që mbështet argumentin tuaj se mosnjohja e pavarësisë së Kosovës është burimi i çdo problemi që lind ndoshta në Ballkanin perëndimor. The Western Balkans, probably. Unfortunately, there are some other problems in the Western Balkans than recognizing Kosovo, but of course how can I say? Kosovo is a fact of life. It is a state. Fatkeqësisht ka probleme të tjera në Ballkanin perëndimor sepse njohja e Kosovës, por sigurisht si ta them, Kosova është fakt, është një shtet që ekziston, është i pavarur, vazhdon të ekzistojë, është homogjen. Serbia është ende vendi më i madh i rajonit dhe është koha të fillojë të kujdeset për qytetarët e saj, për institucionet e veta, për procedurat e saj demokratike. Ata kanë mjaft probleme të tyre me të cilat duhet të përballen dhe të merren, prandaj vazhdimisht përpiqen t'i fshehin duke ndërhyrë në punët e të tjerëve. Trying to hide these problems behind meddling into other people's business, so to say. I see. Mrs. Pusic, Kuptoj. Zonja Pušić, në fakt doja të dija mendimin tuaj të drejt për marrëveshjen e nënshkruar në Bruksel thuajse një vit më parë, në 23 shkurt. Ne i referohemi si marrëveshja e Brukselit dhe aneksi i Ohrit. Tani një hollësi tjetër me rëndësi. Kryeministri Albin Kurti thotë se e pranon draftin e ri në parim të rishikuar të asociacionit të komunave serbe. Thjesht desha të dija perspektivën tuaj. A ishte kjo një lëvizje e drejtë nga ana e kryeministrit të Republikës së Kosovës? was this the right move by the Prime Minister of the Republic of Kosovo? It was to the extent to which this is the first of all, this is not again a state within a state. It's additional guarantees of local self-government. Ishte në masën në të cilën së pari, përsëris nuk është shtet brenda shteti, është garanci shtese vetë qeverisjes lokale për pakicën serbe. Në atë masë është kusht për normalizimin e marrëdhënieve ndërmjet Kosovës dhe Serbisë, që do të thotë fatkeqësisht edhe normalizimin e marrëdhënieve ndërmjet Kosovës dhe 5 shteteve që nuk e njohin brenda Bashkimit Evropian, që mendoj se është shumë e rëndësishme. Edhe pse Spanja tani po tregon shenja liberalizimit të kërkesës për vizë, për njohjen e pasaportave kosovare. Pra po tregojnë shenja se ndoshta Bashkimi Evropian është vërtet gati të bëjë diçka për këtë. Por unë e kuptoj nga vjen kjo. Megjithatë, për fat të keq, presidenti Vučić, mendoj se e thoni sakt, sepse unë prirem të shikoj më shumë politikanët dhe elitat politike se sa vendet, sepse ka disa njerëz. President Vučić, which I think is correct the way you put it, because I tend to sort of look at the politicians and political elites rather than countries, because there are some people, as we know, Serbia and many of my... Siç e dim në Serbi, shumë nga miqtë e mi kanë luftuar për demokracinë atje. Presidenti Vučić vazhdon të thras marrëveshjen e Brukselit kur bëhet fjalë për bashkësinë e komunave serbe. The Brussels agreement when it comes to the Association of Serb Municipalities, and completely ignoring it and not signing the Ohrid agreement, completely ignoring it when it comes to everything else. For instance, mutual recognition, for instance, not... Është përfill plotësisht, nuk e nënshkruan marrëveshjen e Ohrit, është përfill plotësisht, por ka të bëjë me çdo gjë tjetër, për shembull, njohja e ndërsjell, mos ndalimi i njëri tjetrit, pra i Kosovës për të bashkuar me organizatat ndërkombëtare shumëpalëshe. Pra ka shumë gjëra që janë pjesë e asaj marrëveshjeje, janë të injoruara plotësisht dhe të gjithë filluan ta trajtojnë sikur të ishte vetëm për këtë gjë specifike. Mendoj se në një farë mase sulmi terrorist në veri të Kosovës në Banjsk ka pasur efekt të kundërt për organizatorët e sulmit, sepse ka përqendruar mendjet e njerëzve për të kuptuar që nuk mund të lejoni këtë lloj armatimi, këtë dërgesë, këto rregulla terroriste që kemi parë me Radojčić dhe njerëzit që ishin pas këtij sulmi. This type of
armament, consignment, and terrorist rules that we have seen with Radončić and people who were behind this attack. One of the pillars of the Një nga shtyllat e marrëveshjes së Brukselit, siç e përmendët, është që nëse Kosova e pranon asociacionin, atëherë do të pasojë normalizimi. Por presidenti Vučić vazhdon të thotë, dhe citati më i famshëm i tij është ai që ndau me Christian Amanpour në CNN. Vučić u shpreh: "Unë kam një dhimbje therrse në dorën e djathtë dhe vetëm me të mund të nënshkruaj. Kjo dhimbje pritet të vazhdojë gjatë gjithë 4 viteve të ardhshme." Në versione të tjera e përsërit për audiencën vendase, por edhe për ndërmjetësit ndërkombëtar. Si mund të përparojë ky dialog zonja Pušić, kur veçanërisht një aktor i rëndësishëm refuzon kategorikisht një normalizim me Kosovën, të cilën ai refuzon ta njohë si entitet të pavarur? Kosova, which he refuses to recognize as an independent entity. As long as this is the position, I think he can only be sidestepped. In other words, European Union... Sa të jetë ky pozicion, mendoj se vetëm duhet të shmanget. Me fjalë të tjera, vendet e Bashkimit Evropian që nuk e njohin Kosovën, duhet ta njohin. Dhe Bashkimi Evropian duhet të përparojë me pranimin e Kosovës, para së gjithash duke dorëzuar aplikimin dhe të marrë një lajmërim. Pastaj të vazhdojë me integrimin e Kosovës në Bashkimin Evropian. Siç thash, koha është nëna e të gjitha gjërave në politikë. Kështu që me kalimin e kohës gjërat do të ndryshojnë për sa i përket Serbisë. Por këtë nuk kuptoj kur them se Serbinë duhet ta rrethojmë me sukses. Të tjerët të gatshëm duhet të përparojnë dhe të dinë që Vučić është konkurrues me fqinjët. Me që është në pushtet në Serbi, duhet ta përdorim këtë fakt për ta motivuar të konkurrojë me fqinjët. When I say we should surround Serbia with success. Others that are willing should make progress, and if Vučić is anything, he is competitive with the neighbors. As long as he is in power in Serbia, we should use this fact to motivate him to compete with the neighbors. I see. Mrs. Pušić... Kuptoj, zonja Pušić, një tjetër shprehje juaja që e thatë më herët në këtë intervistë është ajo që ka të bëjë me qëndrimin që 5 vendet që nuk e njohin Kosovën duhet të ndryshojnë në lidhje me të. Specifikisht, ju thoni, 5 shtetet që nuk e njohin Kosovën duhet të bëhen serioze dhe ta njohin sovranitetin dhe pavarësinë e saj. Përmendet rastin e Spanjës, mund të thuhet diçka edhe për Greqinë, por megjithatë, nuk duket sikur ndërmjetësuesit ndërkombëtar po i kushtojnë vëmendje të veçantë këtij detaji. Ata këmbgulin më shumë në dialogun Vučić-Kurti sesa t'i bindin këto 5 vende anëtare të Bashkimit Evropian që ta njohin Kosovën. Kosova as such. I agree. I don't think the international mediators as such, the ones that are traveling around the region, are in any position to convince the non-recognizers to recognize Kosovo. Jam dakord. Nuk mendoj se ndërmjetësuesit ndërkombëtar, ata që po udhtojnë nëpër rajon, janë në pozicionin për të bindur shtetet që nuk e njohin, ta njohin Kosovën. Institucionet europiane, pra Këshilli Evropian, Komisioni Evropian, janë ata që duhet ta marrin seriozisht këtë projekt, sepse Ballkani Perëndimor është një nga krizat e pakta në botë që mund ta zgjidhë Europa. Europa nuk do ta zgjidhë Ukrainën e vetme, ka nevojë për ndihmë. Europa nuk do ta zgjidhë as pak lindjen e mesme, madje s'do të jetë as shumë e pranishme në lindjen e mesme. Kjo është diçka potencialisht destabilizuese dhe e rrezikshme. Por po konsolidon edhe territorin evropian. Nuk është vërtet sqaruese për këto 6 vende, sepse janë të rrethuar nga territore europiane. Pra kjo është diçka që Europa mund ta bënte duke u përqendruar te vetja, dhe përmes kësaj të tregojë se mund të luajë në skenën globale, në skenën botërore. Mendoj se s'është puna e ndërmjetësuesve që janë këtu. Ndërmjetësuesit në rajon mendoj se pak a shumë e kanë bërë atë që mund të bënin. Nuk mund të vazhdojnë, na duhet një qasje e re, na duhet një qasje proaktive nga institucionet europiane. And I think it is not the job of the mediators who are here. The mediators who are in the region, I think, have more or less done what they could do. It cannot continue. We need a new approach.
We need a proactive approach from the European institutions. Çfarë prisni të ndodhë sipas këndvështrimit tuaj, zonja Pushic, në lidhje me këtë qasje të re? Përsëri, ju keni thënë, një gjë duhet të jetë plotësisht e qartë. Nuk mund të vazhdojmë me të njëjtën qasje duke pritur të arrijmë rezultate të ndryshme. Çfarë po propozoni ju me njohuritë tuaja unikale të rajonit? With your unique know-how of the region. I think that, first of all, the region is one region with relatively few people. They say 18 Mendoj se para së gjithash rajoni është një rajon me relativisht pak njerëz. Thonë se janë 18 milion ndoshta. Për fat të keq, nga eksodi i brezit të ri tani, s'ka më shumë se 15 milion gjithsej. Por janë gjithashtu 6 vende shumë të ndryshme. Dhe mendoj se vendet që janë të afta dhe të gatshme për të bërë përparim, duhet të bëjnë përparim. Ballkani Perëndimor nuk duhet të trajtohet si një llok më madhe. Të gjithë të jenë gati, ose askush nuk është gati. Nuk është e vërtet. Të motivon, kur Kroacia po hynte, ishim shumë të motivuar nga fakti që Slovenia kishte hyrë. Ne mësuam shumë prej tyre, edhe kur po luftonim për kufijt. When Croatia was entering, we were very motivated by the fact that Slovenia entered. And we learned a lot from them, even when we were fighting over the borders. Yeah. Our civil servants spent weeks and weeks. Nëpunësit tanë civil kaluan javë dhe muaj të tërë në Sloveni duke mësuar nga nëpunësit sloven civil dhe deri sot. Do të thonë se ky ishte mendimi më i dobishëm që kanë pasur ndonjëherë në pranimin tonë në Bashkimin Evropian. Mendoj se e njëjta gjë vlen edhe për vendet e Ballkanit Perëndimor. Ata që janë gati dhe të gatshëm duhet të hyjnë. Kosova është absolutisht mes tyre. Kosova është një nga vendet më të gatshme dhe që ka përgatitur institucionet e saj. Kosovo is absolutely among them. I mean, Kosovo is one of the countries that's most willing and that actually has prepared its institutions. Çfarë pengon Washingtonin, Berlinin, Parisin dhe Londrën të vazhdojnë më tej me qëndrimin që ju sapo sqaruat, zonja Pushic, kur jam 100% të sigurt se Vučić dhe Serbia në këtë moment nuk janë të gatshëm të përparojnë drejt integrimit në Bashkimin Evropian. At the moment are not willing to progress towards EU integration. I would say two things as an answer to this question. For a long time, the fact that our region, if I may say so the 6 non-members in the Western Balkans were not a big enough problem. Do të thoja se janë dy gjëra si përgjigje për këtë pyetje. Për një kohë të gjatë, fakti që rajoni ynë, nëse mund të themi kështu, 6 vendet jo anëtare në Ballkanin Perëndimor, nuk kishin problemi i madh në rrethanat aktuale me luftrat majtas, djathtas dhe në qendër, apo edhe lufta në Ukrainë, ndoshta është bërë një luftë rajonale, luftë europiane, luftë e Rusisë kundër Europës, në krahasim me luftën në lindjen e mesme. Ato bazohen në Komitetin Ndërkombëtar të Shpëtimit për 53 luftra të ndryshme që po zhvillohen në këtë moment në botë. Pra me kërcënimin e kthimit të mundshëm të Donald Trumpit, ose dhënë Zoti, por nuk mund ta përjashtojmë si mundësi në Amerikë, me një parashikim shumë shqetësues të rezultateve të zgjedhjeve europiane. Për shkak të krahut të djathtë ekstrem. Me zgjedhjet që janë këtë vit, qoftë e djathta ekstreme, e djathta populiste, e djathta supremaciste duket goxha mirë, në kuptimin që pritet të marrë shumë vota në këto zgjedhje. Pra ka shumë probleme të mëdha me të cilat po përballet Amerika dhe Europa. Kjo ishte gjithmonë e vlerësuar. Ballkani Perëndimor është vlerësuar gjithmonë si problem. And this was always looked upon. So Western Balkans was always looked upon as a problem. Por jo mjaftueshëm i madh. Për sa kohë nuk ka luftë, jo, nuk është aq i madh. Siç e dim nga përvoja jonë, nuk është problem i madh derisa është i tillë. Pra kjo është një fushë ku ju mund ta parandaloni të bëhet një problem edhe më i madh. Pjesa e dytë e përgjigjes sime është se mendoj që kjo po ndryshon. Mendoj se për momentin edhe amerikanët, fjalimi i nënsekretarit O'Brien në Bosnjë-Hercegovinë, është një tregues i kësaj. Si amerikanët edhe europianët po bëhen të vetëdijshëm, se tani ka një dritare të ngushtë mundësisht ku mund të korrin sukses, të paktën me disa nga vendet, dhe duhet të ndryshojnë qasjen e tyre. Mirë po siç thash, Parlamenti Evropian po ndryshon si vjet, edhe Komisioni Evropian, Amerika ka zgjedhje si vjet, sigurisht kanë probleme më të mëdha se ne. Where they could make success, at least with some of the countries, and change their approach.
However, as I said, European Parliament is changing this year, European Commission is changing this year, America has elections this year. So you know, they also have some bigger problems than us. Mrs. Pušić, while I will... Zonja Pušić, teksa po lexoja opinionet, artikuj që ju keni shkruar dhe intervistat që keni dhënë, në njërën prej tyre ju keni shprehur diçka që në thelb është një çështje tjetër shumë e rëndësishme. Ju keni thënë, Vučić është një lider anti-perëndimor pro-rus, i cili i ka bishnuar duke u përpjekur të mashtrojë perëndimin, pra Bashkimin Evropian, ndërkohë që mban anën e presidentit Putin. Tani edhe në këtë realitet, përse mendoni se Bashkimi Evropian ka mbajtur të njëjtin qëndrim në përpjekje për të inkurajuar apo për ta qetësuar Serbinë në një kohë kur duket e vështirë të arrihen rezultate të mira nëpërmjet kësaj politike? To appease Serbia at a time when it looks difficult to achieve good results out of this politics or policy. I think because it was functioning, which is very often in politics, functioning on a construction of reality that was true 10 years ago. Mendoj se ishte funksional, që është shumë shpesh në politik. Ishte funksional në ndërtimin e realitetit që ishte i vërtet 10 vjet më parë, që mund të ketë qenë i vërtet edhe 7-8 vjet më parë, por nuk është më e vërtet, përveç se askush nuk e vëre. Cila është logjika? Logjika ishte se Serbia është më e madhja. Serbia është potencialisht penguesi më i madh për shumicën e vendeve të tjera. Kështu i themi Serbisë të futet në Bashkimin Evropian dhe të gjithë të tjerë do ta ndjekin. Kjo kishte kuptim. Kjo kishte kuptim në vitet 2000. Kjo kishte kuptim edhe pas vitit 2010. Por tani më nuk ka kuptim, sepse Serbia ka ndryshuar, Vučić ka ndryshuar, Putin ka ndryshuar, marrëdhëniet midis Rusisë dhe Bashkimit Evropian kanë ndryshuar. Kur kjo ishte e vërtet, Lavrovi ishte ulur, ministri i jashtëm rus, ishte ulur në çdo takim ministror të NATO-s, brenda një institucioni që quhej Këshilli NATO-Rusi, që u prezantua nga presidenti Clinton i Shteteve të Bashkuara, që nga viti 2014 nuk ekziston më. Bota ka ecur, ndoshta jo në një drejtim shumë të mirë, po ka ecur. Dhe shumë ndërmjetësues ndërkombëtar dhe në radhë të parë Bashkimi Evropian dhe Amerikanët thjesht funksionuan mbi bazën e një realiteti që ndërkohë ka ndryshuar dhe qasja e tyre që kishte kuptim 10 vjet më parë nuk ka më kuptim. The world has gone on, probably not in a very good direction, but it has gone on, and a lot of international mediators and international, primarily European Union and Americans, simply functioned on the basis of a reality that in the meantime has changed, and their approach did make sense 10 years ago, doesn't make sense any longer. I see. The last two questions. Kuptoj. Dy pyetjet e fundit, zonja Pušić. Thjesht doja t'ju tërhiqja vëmendjen në një fakt që më ka tërhequr shumë kur ai ndodhi. Vučić mbajti fjalimin e tij të fitores së zgjedhjeve parlamentare në selinë e partisë së tij progresive në prani të Milorad Dodik, liderit të serbëve të Bosnjës nga njëra anë dhe Andrija Mandićit, kryetarit të parlamentit të Malit të Zi në anën tjetër. Duket sikur koncepti bota serbe mbetet e ndet thelbësore në politikën e brendshme dhe të jashtme të Republikës së Serbisë. E di që ju shqetëson ky realitet, veçanërisht ai që ka të bëjë me Malin e Zi. This is true. I think that in that sense, that picture had two messages. Dodik's presence was, I would interpret more as a pressure on Vučić. Kjo është e vërtet. Mendoj se në këtë kuptim ajo pamje dha dy mesazhe. Praninë e Dodik do ta interpretoja më shumë si një presion mbi Vučić, pastaj si një presion mbi Dodik për të treguar se ai është nën kontrollin e Vučić. Do të thosha se këtu Dodik me afërsinë e tij me Putin po konkuron me Vučić. Prania e Mandić ishte thjesht treguesi i statusit vasal që dëshiron të luajë partia e tij në veçanti, partia e tij politike, e cila është një parti politike në Mal të Zi. Tani është në të ardhmen. Por Mali i Zi e quante demokratike. Kështu do thosha se Mandić, që është zëdhënës i parlamentit malazez, ishte më shumë si një homazh për Vučić. Prania e Dodik ishte më shumë si një vëzhgim për Vučić. Mandić, who is the speaker of Montenegrin parliament, was more an homage to Vučić, and Dodik's presence was more keeping an eye on Vučić.
Oh, I see. Very interesting. Kuptoj, shumë interesante. Është hera e parë që e dëgjoj. Faleminderit. Pyetja ime e fundit, zonja Pushic, presidenti i Serbisë, pak ditë më parë doli publikisht duke thënë se ka ndarë 740 milion euro për pajimet e reja ushtarake vetëm për këtë vit, për sa i përket prodhimit vendas të armatimit. Kjo ndodh në një kohë kur ne e dim se ai po blen shumë armë të rënda nga burime të tjera jashtë vendit. Pyetja ime naive është pse po armatoset Serbia kur siç e përmendët më herët është e rrethuar nga shtete anëtare të NATO-s, në Kosovë dhe në Bosnjë gjithashtu ka prani të NATO-s në një formë apo në një tjetër. But they're not NATO members. This is definitely dangerous, as we know from many experiences, not only in our region, but in the case of relationship with between Russia and Ukraine. You remember that they were amassing. Ata janë anëtarë të NATO-s. Kjo është padyshim e rrezikshme, siç e dim nga shumë përvoja, jo vetëm në rajonin ton, por në rastin e marrëdhënieve me Rusinë dhe Ukrainën. E mbani mend kur po grumbulloheshin trupa ruse në kufijtë e Ukrainës dhe thonin, jo, nuk do të pushtojmë, perëndimi ka paranoja, po e sajojnë. Sigurisht më pas e pushtuan. Pra duhet marrë seriozisht. Do të thosha se shumë diktatorë dhe lider autoritar në mbar botën, përfshirë edhe rajonin ton, po shohin zgjedhjet amerikane dhe urojnë të fitojë Donald Trump. Duhet ta kemi parasysh këtë, sepse s'mendoj NATO është institucion shumë i rëndësishëm, por mendoj se duhet të forcojmë aftësitë tona të mbrojtjes dhe sigurisë europiane brenda NATO-s në rast se diçka shkon keq. Within NATO strengthen our also European defense and security capabilities in order in case something goes wrong. Nëse ndodh diçka e papritur. Zonja Pushic, shumë faleminderit vërtet për kohën dhe mendimet tuaja që ndat me shikuesit e Euronews Albania. Ju jam jashtëzakonisht mirënjohës. Faleminderit. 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 Të nderuar shikues të Euronews Albania, ky ishte Balkan Talks për ditën e sotme. Deri në takimin ton të radhës, nga unë Franko Egro, faleminderit për vëmendjen dhe miru takofshim.